Ju në gjatë jeta uroj të jeni mirë, dashur miq, që ritakohemi sonte për një koment të shkurtër të gurgules që ka ndodhur mbrëm. Janë në një panik total pushteti me të gjithë ushtrinë e mizave digjitale, të cilët janë aktivizuar me fuqi motorike të plotë, jo për të kundërshtuar, por për të sulmuar dhe për të hedhur balt, dhe kjo tregon se sa e madhe është frika që e ka kapur këtë pushtet të mashtrimit dhe sa e madhe është frika që e ka kapluar Edi Rama. Ndy ju shpjegoj sonte cili është skenari i vërtet dhe çfarë qëndron pas kësaj rrene të madhe me ftesën për në bordin e paqes, dhe si është manipuluar dhe cila është skema e manipulimit të Edi Ramës, dhe sa shumë i dhëmb atij fakti që ne ja çmontojmë këtë skemë përballë gjithë shqiptarëve. Sot nuk do të flasim për sharjet që na bën. Nuk do të flasim për qindra e qindra profilet falso me të cilat kanë sulmuar brutalisht faqet e mia në rrjetet sociale. Sot do të flasim përse po na shajnë dhe përse ndjejnë aq shumë dhimbje. Sepse një pushtet kur është i fortë, ai vetëm ecën përpara. Kur është i sigurt, ai nuk merret me komente. Por kur i shëmbet narrativa dhe mashtrimi, ai hidhet dhe aktivizohet i gjithi me fuqi të plot motorike për të mbajtur shqiptarët në trusni dhe në presion, dhe aktivizohet mekanizmi automatikisht tek Edi Rama dhe tek qeveria e rilindjes, aktivizohet mekanizmi më i vjetër i frikës, që është sulmi digjital. Pas emisionit tim të dieshëm nuk erdhën argumente, nuk erdhën fakte, nuk erdhi asnjë përgënjeshtrim serioz. Erdhën mijëra profile pa emër, pa identitet, pa mbiemër, pa foto, me 3 frenca deri me 5 frenca, të cilët morën blok një pjesë e madhe dhe pjesa tjetër do ta marrin në vijim. Erdhën njerëz pa fytyrë, pa mendim, pa ide dhe pa një narrativ çmontuese të asaj që unë thash. Erdhën njerëz të cilët transmetonin ulërimën dhe britmën e Edi Ramës, kryeministri i përkohshëm i Shqipërisë, i cili nuk u shqetësua nga sulmet, por u shqetësua nga shëmbja e narrativës dhe nga çmontimi i rrenave. Sepse pushteti që ka mbështetje ndërkombëtare, pra kjo është prova më e fortë se ajo që i tham dje, i ka dhëmbur deri në pals. Dhe kjo tregon vërtetësisht rrenën e madhe me cilën është ndërtuar propaganda e Edi Ramës. Pushteti që ka mbështetje ndërkombëtare dhe që ka autoritet absolut nuk ka nevojë të krijojë ushtri digjitale, as një ushtri digjitale fake, as një ushtri mizash elektronike fezi, për të shkatëruar dhe për të goditur zërat kritik. Pushteti që ka pesh, ulet, ul kokën dhe vijon detyrën e tij. Sonte unë do ju shpjegoj pse këto sulme nuk janë spontane, pse ata janë në panik dhe nuk janë në pozicion force, dhe si përdoret propaganda digjitale e Edi Ramës për të mbushur boshllëkun e madh politik dhe frikën dhe vetmin e tij të madhe që e ka kapur. Do t'ju argumentoj as me sharje, as me fyrje, as me urrejtje, por me dhimbje, sepse e vërteta dhëmb, dhe ne do t'u shkaktojmë atyre dhimbje, sepse kjo nuk është një hakmarrje personale. Kjo është hakmarrje për çdo kënd që ka shkaktuar dhimbje këtij populli dhe vazhdon t'ia shkaktojë çdo ditë dhe çdo natë. Ti marrim çështjet pa emocion, për ju të vërtetët dhe për ushtrinë e patronazhistëve dhe për ushtrinë e mizave digjitale. Cila ishte loja e Ramës dhe abuzimi i tij me ftesën e Donald Trumpit për në bordin e paqes në Gazës? Pikë së pari, në atë bord të paqes janë ftuar mbi 100 shtete antare të OKB-s. Dhe kjo nuk është për zgjedhje në gjuhën e politikës dhe diplomacisë,
por është një listë shpërndarje. Bota po ndryshon. Donald Trump ka marrë vendim të ndryshojë rendin botëror. Dhe ky është vendim i Amerikës, jo i Donald Trumpit, pavarësisht se Donald Trumpi është lojtari avangard. Po krijon një bord të ri të botës, siç ua kam thënë ka 4 vite, një rend të ri botëror dhe po gris hartat e vjetra. Shumë na thanë konspiracionist, shumë na thanë jeni duke punuar dhe ju nuk kuptoni gjë sepse nuk e njihni këtë situatë. Parimi diplomatik universal të dashur miq është që ne duhet ta kuptojmë në këtë moment bota po ndryshon. Dhe Donald Trump me ndërtimin e bordit të paqes në Palestinë dhe për Gazën ka një synim, t'i tregojë mbar planetit që është koha e Amerikës dhe Donald Trumpit dhe nuk ka më OKB. Çdo bord paqeje për Gazën dhe çdo bord që ngrihet jashtë strukturave të OKB-s ka qëllim që Donald Trump t'i thotë botës rendi i vjetër ka vdekur. Ndaj, ftesa për më shumë se 100 shtete, prej të cilëve edhe Shqipëria, dhe Edi Rama është aktualisht ende kryeministri i përkohshëm i Shqipërisë, sepse do të largohet, le të hidhen përpjet, le të bëjnë propagandë, le të bëjnë rrena, le të ndërtojnë ushtri digjitale, patronazhist. Rama ka marrë fund. I vetmi që po e mban atë në këmbë është ushtria e rrenave dhe e propagandës me cilët po mashtron shqiptarët dhe aleatët e tij në opozit, të cilët ndërtojnë për Edi Rama dhe i dhurojnë atij alibin e mos rrëzimit nga pushteti, sepse karta më e fortë që Rama luan për shqiptarët brenda dhe për lojën jashtë është Gogoli Berisha. Në qoftë se largohem unë, do të vi Berisha. Dhe ju nuk e doni Berishën, pra atëherë më pranoni mua. Kjo është loja që ata bëjnë në distancë Rama me Saliu. Pjesa e madhe e mizave elektronike çfarë thotë? Kreshniku është i Saliut, Kreshniku është i Berishës, Kreshniku është zari i Berishës. Pse? Ky është urdhër i Edi Ramës dhe i Sali Berishës, në mënyrë që Kreshniku të etiketohet patjetër si njëri prej lojtarët që i shërben ose Ramës ose Berishës, sepse rreziku më i madh për pushtetin e tyre dhe për fundin e tyre janë lojtarët, siç ua kam thënë, që luajnë jashtë sistemit. Lojtarët që nuk i kontrollon as Berisha, as Rama. Ata duan që Kreshniku të bjerë në grackën e Edi Ramës, që unë të merrem çdo natë me Sali Berishën. Ndërkohë, o e kam kritikuar unë Sali Berishën, nuk e kam bërë as vetë Edi Rama. Por ata duan prej meje që unë të merrem non-stop me Berishën, në mënyrë që të më thonë ata të Berishës ti je i Ramës. Dhe ndërkohë që unë i bie Ramës dhe çdo natë i kujtoj shqiptarëve që Saliu është ortak i Edi Ramës në këtë pushtet, ata do të më sulmojnë të dyja palët. Si do t'ja bëjmë ne? Do t'ja shpjegoj pak, por përpara se ju të kuptoni skeçin e madh, duhet kuptoni lojën e ftesës dhe përse kazani i madh i Edi Ramës që e trumbetoi me kaq forcë, një ftesë të dërguar për 100 shtete, si përpjekje e Donald Trumpit për të legjitimuar rendin e ri ndërkombëtar të cilin ai don ta krijojë jashtë Organizatës Kombeve të Bashkuara dhe Këshillit të Sigurimit. Dhe për këtë ka nevojë për legjitimitet dhe ka nevojë për miratim të sa më shumë shteteve të botës. Dhe një arsye tjetër, përse Shqipëria zgjidhet dhe jo Edi Rama, është sepse Shqipëria gjithmonë ka patur një rol përveç se strategjik në krah të SBA-ve, ka patur një rol të cilin ju nuk ja kanë treguar shpesh. Është vendi me shumicë muslimane që i duhet Amerikës për t'ja treguar botës si kartë që Amerika nuk ka armiqësi me muslimanët në përbot, Shqipëria është shembulli i një vendi me shumicë muslimane që e do Amerikën, e do strategjinë e saj dhe e do aleancën me Amerikën, nuk ka rëndësi me demokratët apo me republikanët. Amerikanët gjithmonë kanë qenë ata të cilët e kanë luajtur këtë kartë dhe e kanë përdorur botërisht që Shqipëria është një vend ku ka prezencë të madhe muslimane dhe kjo i ka
shërbyer Amerikës në gjitha lobet ndërkombëtare, në gjitha takimet ndërkombëtare dhe strategjinë e saj botërore, që Amerika nuk është kundër muslimanëve, por është kundër politikave të vendeve të caktuara që janë në lindjen e mesme. Ndaj, çështja e Gazës, emrimi apo ardhja e ftesës ndër 100 shtete të tjera për një vend që ka shumicë muslimane dhe prezencë theksuar muslimane, i duhet Trumpit për të legjitimuar bordin e tij jashtë OKB-s për një vend si Gaza. Dhe duke qenë që Gaza është për botën jo vetëm një çështje kombëtare palestineze laike, por ka edhe ngarkesa religjioze, prania e sa më shumë shteteve me ngarkesë muslimane në pamje të parë, siç është Turqia, Egjipti, Arabia Saudite, Katari, Pakistani e kështu me radhë, legjitimon vendimin e Trumpit se ai nuk ka gjë kundër popullit Gazës fetarisht dhe për nga religjoni, por çështja është vetëm politike. Dhe kjo legjitimon hartën e re të Donald Trumpit për të krijuar një botë të re dhe një rend të ri botëror jashtë OKB-s. Ky është një aktor tjetër dhe kjo e gjen Ramën rastësisht në krye të këtij bordi. Kur ftohen pra 100 shtete, miqtë e mi, kjo nuk është ftesë politike elitare. Kuptojeni mirë këtë. Është lista e shpërndarjes. Është supa e spitalit. Hajde supa e spitalit, kur ndahet ajo grosha ke burgu, për gjithë, edhe nxjerrin tasat ata nga xhami, nga dhoma, nga ajo gropa e qelis, nxjerrin tasat, ja mbushin me grosh, i japin edhe 2 feta burg. Dhe një ftesë ku ka 100 shtete nuk është ftesë elitare, por nuk duket qartësisht që nuk ka role të qarta. Cili është roli i Ramës në këtë bord? Dhe nuk ka asnjë mandat vendimmarrës dhe ka shumë shtete. Ftesë masive do të thotë forum simbolik, deklarativ dhe në asnjë mënyrë pushtet real. Përpiquni, vëllezërit dhe motrat e mi shqiptar, ta kuptoni mirë këtë. Sa më shumë të ftuar të ketë në një event, aq më pak është rëndësia individuale e pranisë së një lideri në atë event. Ndaj, ne duhet i tregojmë sot gjithë shqiptarëve se është një lloj ftesa që i ka ardhur Edi Ramës, është një lloj si të vi ty një email ku shkruhet: të dashur të gjithë. Të dashur të gjithë, jeni të ftuar në një webinar global për shembull, dhe a je bërë ti pjesë e bordit drejtues? Jo, nuk je. Ti je një pjesëmarrës. Ti nuk ke asnjë në dorë. Ti nuk ke një pushtet real, nuk ke një detyrë reale, nuk ke specifika reale, nuk ke autoritet vendimmarrës, nuk ke fuqi vote, dhe nuk ke asgjë. Ftesë masive, baraz, forum simbolik, deklarativ. A je bërë pjesë e bordit drejtues? Jo. Je thjesht në një sallë të madhe e cila legjitimon një proces më të madh, që është lindja e bordit dhe të një bote të re. Pra, nëse jeni një tryezë me 100 veta, sa do e rëndësishme të jetë salla, ti nuk je në bord, je në audiencë. Tashmë, të bëjmë për Edi Ramën pyetje të vdekjeprurse. Të bëjmë pyetje të vdekjeprurse për narrativën e mashtrimit të rilindjes dhe të ushtrisë së milingonave dhe të mizave digjitale, që tregojnë frikën dhe panikun e Edi Ramës. Pyetje për rilindasit, për mashtruesin Edi Rama dhe për të gjithë kazanat e tij mediatik, nga Merobaze të gjithë të tjerët poshtë. Kemi ca pyetje. Kush është dhe ku është mandati ligjor i këtij bordi drejtues? Ku është roli vendimmarrës i Edi Ramës në këtë bord drejtues? Ku është e shkruar? Ku është dokumenti zyrtar që i jep Shqipërisë
pesh me pjesëmarrjen në këtë bord. Dhe ajo që është më rëndësishme, pyetja më rëndësishme, a ka fuqi vendimarrëse ky bord apo është thjesht një forum? Në qoftë se ju nuk do të na jepni përgjigje për këtë, do të thotë ju jeni duke bërë një super propagandë, një super mashtrim të cilin e bëni, sepse jeni të vendishëm se jeni në fund të pushtetit tuaj dhe mendoni se duke krijuar zhurmë ju do të mashtroni shqiptarët. Cila është arsyeja përse Edi Rama e bën këtë? Rama, ndryshe nga ata që thonë po gënjen, jo nuk po gënjen për ftesën. Ai po bën diçka shumë më të pisët dhe më të poshtër se sa gënjeshtër. Ai, Rama, nuk ka gënyer për ftesën. Ai ka manipuluar peshën specifike të ftesës. Dhe këtë për çfarë e bën? Ka disa qëllime. Të mbuloj izolimin real diplomatik në cilin gjendet, ka zero takime me zyrtar amerikan prej kohës që ka ardhur Donald Trump në pushtet, ka një këngë që ja këndon ambasada amerikane çdo 2 javë për luftën që i ka shpall sekretari Rubio dhe Departamenti i Shtetit të gjitha karteleve drogës dhe të kokainës, këngë e përditshme nga ambasada amerikane që vjen për kartelin politik, i cili mbahet në këmbë nga kartelet e drogës. Rama nuk ju ka gënyer, ai ka manipuluar me peshën e ftesës, sepse ka qëllim të shes një akses të rrem tek Donald Trump, akses i cili nuk ekziston realisht, është një rren, është një mashtrim. Të krijoj një perceptim force tek shqiptarët për konsum të brendshëm politik, për t'i treguar popullit spakut dhe të gjithë shqiptarëve që mos dëgjoni askënd që unë do të bie, unë jam më i fortë se sa që mendoni ju. Në gjuhën e diplomacisë dhe të politikës, ky quhet inflacion diplomatik artificial, që ka për qëllim të gjitha ato që ju a shpjegova më sipër. Ky panik i Ramës dhe hedhja në sulm e një ushtrie mizash digjitale ka për synim pra pikërisht për të ndëshkuar çdo kënd, përfshi dhe mua, të cilët kanë shkatëruar narrativën e tij me qetësi, me argument, me logjik, me diplomaci dhe me fakte të vërteta që ulërasin më tepër se kazani i tij bosh dhe kazani i tij vetmis madhe. Duhet të bëjmë një disa dallime kyçe që e zhveshim tërësisht narrativën pa brek të Edi Ramës. Të jesh i ftuar, miqtë mi, diku, nuk do të thot as pak që ti je shumë i rëndësishëm. Nuk është automatikisht. Dhe të jesh në listën e një forumi, një takimit, një bordi, ku ka 100 antarë drejtues shtetesh, nuk do të thotë që ti të jesh në vendimmarrje. Pra, kjo nuk është një ftesë që i jep Shqipërisë as një peshë specifike globale kur vjen në krah të 100 shteteve të tjera. Është një ftesë që Edi Rama dhe sekti i përdal i rilindjes po e përdor për peshë personale në mënyrë që të ndikojnë në perceptimin masiv të shqiptarëve tek pesha reale e Edi Ramës tashmë para shëmbjes dhe shkërmoqjes së kartelit kokainës i cili drejton Shqipërinë me dhunë dhe me rena dhe me mashtrim. Duhet kuptojmë parasysh, ta marrim ta thjeshtojmë pak për njerëzit e thjeshtë. Kur Donald Trump fton 100 shtete në një forum, nuk është duke zgjedhur aleat, kuptojeni mirë këtë. Po çfarë po bën Okrashnik? Është duke mbushur sallë. Bord pa pushtet. Bord pa pushtet real, pa detyra reale, pa peshë reale, pa mandat ndërkombëtar të qartë, pa peshë ndërkombëtare të qartë, pa kuadër ligjor mbi cilin funksionon, pa peshë të votës apo të vetos. Nuk është asgjë tjetër, është një bord pa pushtet.
plus 100 shtete të cilat marrin pjesë për të ngjitur tek barka e Donald Trumpit, i cili po konfiguron një rend të ri botëror, i jashtë OKB-s. Dhe kjo është një grisje e të gjithë dokumentave të OKB-s dhe Këshillit të Sigurimit. Vendim që është marrë në Amerikë. Pra, bord pa pushtet dhe 100 shtete të ftuara është një propagandë dhe një mashtrim spektakolar, i cili, kur zbulohet nga ne, përvëllon kartelin e rilindjes dhe hedha të në sulm. Kjo është propagandë, miqtë e mi, dhe nuk është diplomaci në asnjë mënyrë. Tashmë, duhet kuptojmë se kjo që po bën Rama nuk është as rastësi, as spontanitet dhe as reagim popullor. Është një model klasik pushteti i përdorur kur nuk ke argument. I përdorur nga diktatorët dhe autokratët të cilët kanë frikë nga narrativa që po përhapet dhe çmontimi i rrenave të tij. Edi Rama nuk ka frikë nga dikush që ulë ret, as nga dikush që bërtet, as nga dikush që shpif për të, as nga dikush që thot diçka që nuk është e vërtet për të. Të gjithë ata që e sulmojnë Edi Rama me rrena dhe mashtrime janë njerëzit e Edi Ramës, të cilët duke e akuzuar Edi Rama për çështje të cilat me të cilat ai nuk ka lidhje, forcojnë narrativën e shpifjes kundër tij. Dhe ai ashtu bëhet më i fortë. Ajo që Edi Ramës dhe kazanit të vetmisë madhe, brenda zhurmën të cilit ai nuk e duron dot, është çmontimi i rrenave, të cilat ai i përhap, me qetësi, me fakte, me argumente. Pse Rama hedh kaq shumë milingona elektronike në qarkullim? Sepse, miqtë e mi, profilet false nuk shërbejnë për të bindur popullatën, po shërbejnë për zhurmë. Në komunikimin politik modern, kjo quhet astroturfing digital, apo digital astroturfing. Çfarë do të thotë? Është krijimi artificial i opinionit popullor. Edi Rama synon të krijojë një opinion fals, artificial, të provokuar nga ushtria e mizave digjitale. Dhe nëpërmjet këtyre sulmeve të koordinuara nga profile false, komente agresive, sharje, banalitet, pislëk, lum, vetëm sot kam bërë blok 250 profile, secili prej tyre njëri më i ndyrë se tjetri, njëri më i fliqër se tjetri, po të shkosh tek profilet e tyre, ose s'kan fare fotoprofili, ose s'kan fare fotocoveri, dhe numri i frencave që kanë është nga 2, 3, 5, 7, 14, maksimumi 38. Që do të thotë është një ushtri e mizave digjitale e cila bën zhurmë që ka për synim të sfidoj zhurmën e kazanit të vetmisë madhe, e cila shkatëron nervat e Edi Ramës dhe provokon frikën dhe dhimbjen e tij të madhe. Pse i përdor Rama këto? Sepse ka fuqi, ka burime, ka parat që ja ka vjedhë shqiptarëve, dhe pushteti ka interes shumë të lartë për kontrollin e perceptimit masës dhe për strukturimin e narrativës që mbrin tek mendjet e shqiptarëve. Ndaj, Edi Rama nuk ka frikë nga britmat e Berishës, por ka frikë nga qetësia që të shmonton lojën e tij shkatëruese dhe tentativën e tij të fundit për të shkatëruar këtë popull. Ndaj, hedh në sulm ushtrinë e madhe të anti-shqiptarisë dhe të hajdutëve, të cilët i paguan një person ka 10 deri në 15 adresa falso, të cilat sapo marrin komandën, urdhrin nga komanda qendrore e partisë, hidhen në sulm ndaj profileve të cilët i jep urdhër partia dhe sekti i rilindjes, dhe qëllimi final është kontrolli i perceptimit të narrativës tek njerëzit. Sepse pushteti ka frikë kur i qahet narrativa e vet dhe kur i çmontohet gjithçka,
duke e shpifur dhe duke e shpikur për të goditur. Qëllimi i tyre është të provokojnë emocionalisht, të zhvendosin nga roli analitik në rolin sharës, të zhvendosin narrativën nga fakti tek reagimi emocional dhe kanë një qëllim tjetër, të dekurajojnë ndjekësit e tu, të cilët shohin dhe lexojnë tek komentet që është një ushtri e madhe që të sulmon. Dhe ata duke parë këtë dekurajohen dhe mendojnë se ata janë një ushtri e madhe e cila është e pamundur të mposhtet. Dhe çfarë ndodh? Bien në sy komentet sharse dhe largohen komentet e dashamirësve dhe të miqve. Sepse narrativa e re që është ndërtuar është që ky nuk ka forcë, ky është i mbaruar dhe ky është urrehet nga populli. Por cili popull? Nga ushtria e mizave digjitale, e cila është një fake ushtri, është një ushtri e mashtrimit digjital që ka për synim të krijojë perceptim fals në popull, cili parandalon çarjen e narrativës, çmontimin e kockave të sektit dhe të planeve të tij për të shpartalluar përfundimisht këtë racë dhe këtë komb. Pse na targetojnë ne? Pse mua? Pse të ngjashmit e mi? Sepse kur nuk mundesh ta rrëzosh, mesazhin, duhet të shkatrosh, të godasësh fort përgatitsin e mesazhit. Duan të nxjerrin nga roli yt i vërtet dhe duan të provokojnë emocionalisht dhe duan që të nxjerrin keq përpara njerëzve, sepse sharja, fyerja dhe ofendimi është panik i maskuar. Mbajeni shënim këtë. Ai që shan, që vërtet, që ngëret, që flet, që thot gjëra të pavërteta, siç bëjnë patronazhistët e Edi Ramës, duke shpif dhe duke nxjerrë lloj-lloj ndyrësie nga goja, kjo është një shprehje ulëritse e panikut. Ata do të sulmojnë këdo që të shmonton narrativën e tyre dhe që u tregon shqiptarëve mashtrimin e tyre të madh. Ata nuk e përballojnë dot çmontimin racional të mitit ndërkombëtar të Edi Ramës, pra që Rama është lojtar i madh ndërkombëtar. Sa më shumë ne ta çmontojmë këtë narrativ, aq më shumë ai do të shpartallohet dhe do të humb toruan dhe do të humbas nervat. Rama po të kishte qenë kaq i fortë ndërkombëtarisht, ai nuk do të kishte bërë këtë sulm dhe këtë luftë dhe nuk do të i bënte kaq shumë jaon ftesës tek një bord ku janë drejtuar dhe janë ftuar 100 shtete të botës. Kjo është pra frika e tij e madhe. Sepse miqtë e dashur, pushteti real nuk ka nevojë për një ushtri profilesh false. Legitimiteti i vërtet nuk sulmon komentet që bëhen ndaj tij, por vetëm vazhdon dhe ecën përpara. Çfarë po mbron Edi Rama me këtë sulm dhe me këtë mashtrim të madh që po bën? Ai po tenton të ndërtojë dhe të mbrojë imazhin e rremtë të aksesit ndërkombëtar që ai ka, narrativën se Shqipëria është një faktor i madh dhe lojtar global dhe kjo fal arritjeve të tij dhe të sektit të tij, që është një mashtrim, dhe kërkon të mbrojë mitin personal të liderit global, gjë që atë e shkatërron plotësisht në qoftë se ndërtohet si narrativ. Ai sulmon edhe pse ne nuk e sulmuam personalisht, por i sulmuam me fakte, duke i treguar shqiptarëve pse ftesa është një mashtrim i madh dhe shëmbja e themelit propagandistik të tij është e patolerueshme për Edi Ramën dhe për pushtetin. Ndaj ai është çmendur dhe është tërbuar nga kjo. Duhet kemi parasysh diçka shumë të rëndësishme, miq. Ky regjim ka përfunduar. Rri në këmbë dhe do të rri në këmbë edhe për një kohë, deri kur? Ju a kam thënë 1000 herë. Deri në momentin
ku largimi i tij nuk krijon zbrasti dhe boshllok gjeopolitik në rajon. Deri atëherë ai do të jetë. Është një javë, 2 javë, një muaj, 2 muaj, unë këtë nuk e di. Regjimi i Tiranës ka rënë. Pse? Sistemi i intereson pajtimi me popujt. Në këtë moment ku bota është pa bërë drejtues dhe është pa rend ndërkombëtar, kur janë ngrisë rregullat e lojës ndërkombëtare. Ndaj, kuptojeni me kujdes, me qetësi, me fakte dhe gëzojuni faktit se Edi Rama është i rënë, është i mbaruar bashkë me ortakët e tij në opozit, të cilët janë alibia më e madhe që ai ekziston në pushtet. Por, kjo nuk do të thotë që ju të flini gjumë, as unë, as të tjerë dhe gjithë shqiptarët të cilët duhet të japin atyre grushtin e fundit, grushtin përfundimtar, të kësaj kaste banditësh dhe hajdutësh anti-shqiptarësh, të cilët ju kanë shkatëruar dhe janë betuar të ju shkatërojnë, që të blenë duke ju shitur ju në tregjet ndërkombëtare pushtet për ta dhe pas ardhësit e tyre që ta hipotekojnë Shqipërinë në emër të dinastive të tyre familjare dhe politike të cilat synojnë të trashëgojnë familjarëve të tyre sundimin e feudit shqiptar. Dhe këtë do të arrijnë pa asnjë diskutim. Në qoftë se ju dhe ne nuk do t'ja dalim të organizohemi, të mbrojmë njëri tjetrin dhe të mbrojmë Shqipërinë në këtë oqean kaq të trazuar të lojës kombeve, kur çdo ditë dinamikat do të ndryshojnë me shpejtësi marramëndse të rrufeshme për të sjellë lajme të forta, bombastike, shkatërruese, befasuese për të gjithë. Nuk ka asgjë të sigurt, miq. E vetmja siguri për ju, për ne, për shqiptarët e vërtetë dhe për Shqipërinë është mobilizimi ynë, vetdia jon dhe leximi ynë i sakt për çfarë? Për ngjarjen e madhe globale sot dhe për zhvillimet e Shqipërisë. Vetëm kjo na shpëton. Vetëm bashkimi na shpëton, vetëm uniteti kombëtar na shpëton. Dhe vetëm çirrja, demaskimi dhe çmontimi i rrenave të tyre na shpëton. Asgjë tjetër nuk na shpëton në këtë moment. Shqipëria e shqiptarëve, vdekje tregtarëve. Unë vazhdoj të jem në udhtim, kur të kthehem në Tiranë sigurisht do të komunikoj me ju, vazhdoj të takoj ato pak burra që i kanë ngel vendit në për Europë. Kur të kthehem në Shqipëri do të flasim prapë. Natë e mirë për sonte, për çdo zhvillim të shpejt do të jemi bashkërisht, sepse zhvillimet do të jenë të befasishme, të rrufeshme, të paparashikueshme, unpredictable, ashtu siç është arma e Trumpit sot. Unpredictability of the American policy. Paparashikueshmëria e politikës amerikane do të jetë refreni i botës, edhe për një kohë të papërcaktuar qartë. Natë e mirë, miru dëgjosh.